Gazeta Frankfurter Allgemeine Zeitung, në analizën e saj me titull Kosova jashtë loje, shkruan për historinë e gjatë të konfrontimit që ka kryeministri i Kosovës Albin Kurti me aleatët perëndimor dhe konstaton se realisht bëhet fjalë për një kokëforci që dëmton Kosovën me gjasa për një kohë të gjatë. Kurti e ka humbur hë për hë mbështetjen e SBA dhe BE për Kosovën, jo Serbia, por Kosova shihet në Bruxelles dhe Washington si punëprishse në Ballkan, dhe kjo, megjithëse Beogradi qëndrimin e tij obstruktiv nuk e ka ndryshuar, me cilin gjithkohës e ka penguar zgjidhjen e konfliktit të Kosovës, analizon Reinhard Weser në gazetën gjermane, ndërsa gazeta Neue Zürcher Zeitung, në një artikull me titullin BE vendos sanksione kundër Kosovës, shkruan se Brukseli po e shtrëngon vitën për Kosovën që i qëndron palëkundur qëndrimit të saj të fort. Brukseli dhe Washingtoni zemrojnë që Kurti në konfliktin për veriun e Kosovës ndjek agjendën e tij. Menaxherët perëndimor të krizës e din mirë se me çdo ditë rritet rreziku i shkallëzimit. Me masat e tyre ata duan ta vendosin Kurti në një presion të madh që të organizojë zgjedhje në veri dhe të paraqesë propozimin për themelimin e asociacionit pjesërisht autonom, por Kurti njihet për atë që nuk i ikën konfrontimit, por ai nuk mund të qëndrojë gjatë pa u bërë gjë kërkesave që vijnë nga Washingtoni dhe Brukseli. Prishtina është në plan afatgjasi nga ana ekonomike dhe diplomatike, e varur nga perëndimi, ndërsa në një analist e historianit për Evropën Juglindore, Oliver Jens Schmidt, në radion gjermane Deutschlandfunk Kultur, teksohet se pala kosovare nuk pranon asociacionin e komunave serbe, qeveria kosovare i trembet dhe jo aq pa të drejtë, se këtu do krijojë një lloj shteti serb paralel në territorin e shtetit kosovar, që komandohet nga Beogradi dhe vërtet është kështu, që pjesë të mëdha të politikës së serbëve të Kosovës sot komandohen drejt për drejt nga Beogradi. Vučić, një nga protagonistët kryesor të një politike ruse dhe politike kineze në rajon, përmes rritjes së tensioneve në Kosovë, tani forcohet nga perëndimi në vend që të mbështeten forcat demokratike në Serbi, kurse platforma Euroactiv i kushton vëmendje deklaratës së presidentes slovene Nataša Pirc Musar për më shumë dialog mes Prishtinës dhe Beogradit. Dialogu është rruga e vetme për të zgjidhur situatat e rënda. Natyrisht, këtë duhet ta bëjnë të dyja palët dhe Kosova duhet bëjë pjesën e saj të detyrës, tha Nataša Pirc Musar, që bëri të ditur se do të vizitoj Kosovën në tetor të këtij viti, marr nga Deutsche Welle. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.